Kur mora ftesën për të qenë moderatore në premierën e Fustanellës, vetëm një paralajmëri më dhan. Nëse je beqare, kujdes nga Amarildo. Dale, ta thidi me. Po më flisi e shumë brapa krame për mua ti me. Më kapim duket. Po më më gjëllë e unda me. Ti duhet jesh Amarildo. E, unë ja. Që kemi si e. Mirë falem dhe që shjeti. Mirë, si e. Po, përke po flisi e kështu ti mrapa krame? A po flisi e për mua, apo jo? Po flisi e kesh? Tani, që të sjarohemi. Nuk po flisi e kesh për ty. Unë thjesht po të regoja qëfar më than. Që? Orgjensisht më thoj kush ka them. Ska rëndësi tani. Orgjensisht të thash më thoj kush ka them. Po të thash që nuk ka rëndësi. Moj orgjensisht kush ka them, thash me. Po jo, pra nuk do të them tani. Bravo. Qenje femër me sedër, nuk e shite mikun të asmi. Bravo. Do të konsideroja këshu për nuse me tërmend, po jam zen. Po me këkshu me Bleonën apo me Encën? Që Bleona e Encën, o leri këto ekset e mija me. Po thoi atyre spofjeve, atyre koklëpjësimi, që Amarildoja e shfijuar dhe nuk ka sy për femër tjetër përveç Vefit. E kush na qenë ka kjo Vefi se paska dhe emrin interesant, jo për gjë? Ere zërë me dordi. Zërë me dordi, më të azeu. Në mëse zura, më. Zërë me dordi, më të thoi mashallah. Mashallah, pra, ha. Na mirë në pësyshe, e zimi për një lavë gojë, pasaj. E Vefi e se fijuar a ime. Okej. E diku jem njone. Ha, njërë më të rego pak. Në Facebook. Një shkruajt e ti, besoj. Ti i shkruajt, ore. Jo, me a jo. Më shkruajt i vetë, me. Qa folët, qa të tha? Me njësi këshu një foto, ishte një këshu filxan kafeje, e thështë e mirë më gjesë, kalosh bukur. Po ti që i the? Respektet beft mirë kafje, i thështë. Qa të njëhoj? Qa dialogu? Po mirë, ha më të rëgonë qikë më shumë tani, se në kurioze, ha? Po e, pasaj në filloj lek-lek-leku, edhe po flisim tërë ditën. Tërë ditën, deri në orët tjetë darkës. Se pasaj pinte i lacet e diabetit, ajo edhe... Të diabetit? E. Se më sa vjeq është ajo? E, 62 vjeq ajo, ve. Shende. E, me pëse qa ka? E, me qa ka? Qa ka, ve? Po, mirë më Amarildo, se dashuria nuk përbën problem moshë, rëndësika që dueni. Po, pa tjetër. Kjo ka rëndësika. Ne duemi shumë. Po... Flisim me, flisim tër ditën e, desha pite i lacit i diabetit kjo, se pasaj e zite i gjumin që në të renda ato kokrat. Diri sa në kapi mami im, aty u bea taja. Po mami, që tha mami, si e priti mami? Ka sa pamperi mamaja, be. O e ti tha, unë të shpuze, mos me los mua, tha be femrët e botën, sa po o meri e silën e shpita, unë së letë flasësh me. Edhe ti e qove në shpia? I thash asaj, unë, o do të akojmë, i thash, unë të bej blok. Do të bej blok, tha. Mirë, tha jo. Qa ndodhi pasaj, ha? Do të ishës pranoj në filim, ajo. O, pëse? Vefi me, nuk më pranoj në filim. Po më pranove pas ati sekreti, tha. Pirdin te, tha. Adi, ta të fijojmë. I tha shumë, më thoj që je burë. Se mos më thuaj që... Jo, me jo, e zoj grua. Ha, pra, ha. Më tha mua, thjesht nuk jam, jam 62 vjetë që e tha, dhe nuk jam mua jo në foto, tha, e Samantha Caravella, tha. Po, unë e kisha ngre kulotën, kisha re mbrenda. Kumë bënd të syri dritë mua për paracitin që që kiste. Po, mirë pranova. Kjo ka rëndësi, ana brëndësore e brëndëshmja pra Amarildo. Jo, jo, unë kisha re ndashurimi të brëndëshmi të asaj. E pashtu ishe në foto ajo me të brëndëshmi, frandaj. E ta njëna shkon fejesa me shibet. Mirë, do me thonë po shkon mirë. Me shibet me mama si ka rënda blaja. Po që në thujme, mami 60 vjetës, nuse 62. Ajo donte nuse që ti bete i shmet, nuse s'ka ta 4 vete. Le që zhjen njerë, zhjen e grijen tërë ditën, ku shi shtrop petët e byrekot për mirë. Rini edhe shikojnë telenovela turke tërë ditën, më ka zeno shela nuk e di, tesë rafet. Tesë rafet më ka zeno. E shofë që si e mirë edhe i shala do zotit të zhjidet sa më shpetë. Pa ta zhjidet e ku da vje, ku da vje. Tani ti gjonë se u be natë, se kam dhe tërë ato lekë në gjepë. Bo me gjenë në i rasat që i tani mi vjetme, se jo për gjepo, doli e më pensioni mamit e më pensioni nusës. Pritani, pritani se jemi në minutat e fundit, nuk ka lezet. Unë them të mbyllim bashkë. Qa të bëjmë, qa të bëjmë? Pra,
fustanelës për sonte, i erdi fundi. E që është ta mjë? Shushët, i themi natë në mirë tani. Shu si prezentus edhe unë me? Si prezentus, pra po si. Emi, mbaroj fustanela këte javë, do shikojmë javës tjetër. Po prit, pra po si, ma ndron që karakterin që të më t'ingulloj më mirë. Po që këtë themë unë me? A, të flasë normalisht, po thodi? Diçka dil më mirë te Amarildo. He, he, mos e duaja më mirë. Tani do ta mbyllim. Ta mbyllim pra tani hë. Themi natën. Natën e mirë. Befshi ajër edhe një herë. Kjo ishte fustanella për të javë. Ju dua shumë. Natën e mirë, kam në pjesë.